Me 10 fshatra në njësinë administrative Zejmen dhe Kolç në Lezhë po përballen me ndërprerje të vazhdueshme të energjisë elektrike kryesisht gjatë 4 ditëve të fundit. Kjo situatë ka vështirësuar ndjeshëm jetesën e mirë banorëve të këtyre zonave, ndërsa më së shumti që po e vuajnë mungesën e energjisë janë bizneset përreth. Banorët thonë se nuk kanë gjetur asnjë zgjidhje dhe se askush nuk u jep një përgjigje se kur do të marrë fund mungesa e energjisë elektrike. Sipas tyre, ata i paguajnë rregullisht faturat e energjisë dhe nuk po marrin asnjë shërbim nga ana e OSHEE. S'ka më dorë kur tash 25 vjet këtu. Edhe po problem me shiri. Me shiri. Unë kam paguar gjithë paparët. Në një kohë që dritat fikin për çdo ditë, 3 orë, 4 orë, 11 natën, 4 mesin, 3 orët më të caktuara, që çdo gjë ana shkon jashtë dam nga frigoriferi. Vin nuk vin drita diskutohet që ato do të skadojnë, do të prishën. Po janë tutur me kështu, kena instaluar gjenerator, do punojmë me gjenerator, s'ka çfarë bën. Për këtë kontrata do të jetë duanshme. Patjetër do të jetë duanshme. Po janë tutur me ne pa drita. Çfarë do bën? Ka një javë gjys pak spaku çdo natë fikin dritat. Në zyrat e OSHEE në Lezhë nuk të jepet asnjë përgjigje për këtë problematik, ndërsa banorët vazhdojnë të presin me shpresën se mund të ndërhyhet dhe merr fund errësira edhe për ta.